Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit, si kundë se jo thamë. Kjo pjesë nuk do t'ishte një pjesë tjetër, në qofë se dy ditë më parë, në një parti e re, e shkryuar. Dhe ne do të përpikemi të flasim për të. Unë të regova, është njëti ekip, është larguar Zotë Gjek Markaj, dhe është Edvin Kulluri, që do të duke sikurie ideologu Mirë Mbrëma, faleminderit që erdhe, duke sikurie ideologu kësë partije, që se për shkryuar, sepse po të shoqë po vete ti ku do. Jo, se shë vërte. E para punës e djatha nuk është ideologike. Vajti në një që të mund të jetë kryetari nesër. Logoja? Kush? Ishte Logoja, po. Më falë dhe një? Ali Beaj. Vajti të... Së kemi bërë një diskutim për kryetari. Të divizioni... Se keni vendosur për kryetarë atë? Jo, nuk do kemi kryetarë dhe një zjedhje, bas zjedhjeve, pasaj besoj dojmë një proces zjedhjor për kryetarë partije. Po dhe një zjedhje jo. Në shkojmë me ndetim kolegjatë. Kushe të zjedhjeve? 3 ose 5 vetë. Në mund të vrisë një një tjetër? Jo, për njësisht nuk kemi të shpëndur, jemi njës normalet. Jo, jo, e vrasin dhe pa të shpëndur? Jo, jo, po s'ke njështë... Jo, ja mune, e ti, jo, këshu, në Shqipëri përgjithsisht vitën pa u shpëndur. Kur shpëndur janë ratë, nuk vret njeri. Atu janë njerës që kanë 95% i detë përbashta, s'kanë asë njërës të rrasë për konflikta. I detë përbashta të gjitha, të ati. Po deri të shtunën, jo. Deri të shtunën. Se përsta i kishit i detë përbashta me Lulin. Po hajde se do flasim. Ne me një tjetën, me që më pyrë. Askujt nuk ishte vajtur mendja, me thënë drejten, që Enkelejt Ali Beaj do të ndaj nga Lul Basha do të kjo ndaj një parti pa kryetar. Do me thënë, dhe në zjejët që vinë, do të kemi prerët par rasin, apo kemi patur rast tjetër në Shqipëri. Një parti pa kryetar. Ska patur. Ska. Në faktë kërë grupë një kryetarës. Duhet, nëse do hynë zjejët, është se dhe këta... Duhet bërë një kryetarë. Duhet shkryjnë atje të... Se duhet të fleta. Duhet shkryjnë emrin e kryetarit. Celibash. Po duhet pra. Edhe në gjykatë në kryesor do të pozojë emrin e kryetarit. Po duhet pra. Pra komision nosmitar është për ta kryu partinë. Pastaj që të marrësh pjesë në aktivitete, duhet ta kesh një kryetar. Edhe në gjykatë për regjistrove do të kesh emrin e kryetarit. E ka bërë dhe zoti. Por ja ku jemi dhe kjo ka ndodhur tani. Jo, tani ka ndodhur që nuk kemi. Kryetar, lere mos tani këta, këta s'duan ne të ju bëjmë kryetar me zorë. Pastaj do shpallet njëri se na e do ligj. Po përfaqësues ligjor. Përfaqësues ligjor. Tani aty, kur e mora vesh, unë isha, ja të tregova pjesën e pari, isha me Remziun dhe me një mik nga Danimarka, po pinim aty kafe, më thirja i mua, kështë vite pa që në Shqipëri, dhe kur befas, i thashtë unë këtu po kryojët partijë e re tani. Jo, ta s'ka mundësi, sepse aji kështë e rastisur në 4 parti, se të rogë njeri kryojën, përgjësit gjitha partijë. O, vetëm një gjithë të ludhëm, se e the, por u bo debati math, zgjedhjet e sapo kaluara, që qeveria imponoi që në kratë për dësë të shkruash Ilir Meta. Dhe gjithë fabula e këtyre zëve ishte kjo. Po pa jo për kryetar, për fajsus ligjor, po të sërë edhe njërës. Duhet në fletën e votimit, për balë kësaj shenjës që sa po pamë, do jetë një emër. Për fajsus ligjor, për andë i po temë. Mi më që e si dushti, po emëri ashtë që do jetë, kryetari, atë edhe njërë. Jemi qartë. Aty të paktën janë 3-4 juristë një vetë shumë njërë. Dhe është e zauruar që është. Edvin tani të flasim me... Zoti Kulluri tani, që është kjo parti, mund në e thuash në vija shumë i populata, populata tani të filloj të mendoj se populata jonë është shumë e kapur me shumë parti, të panumur ta. Këtu pëllem me milimeter e parti, si se ta shumë se minë që Johani kështë rastisur në 4 parti, kështë në kryuar, ditët që kështë në kryuar në Shqipëri, logaritë e ti, sa Johani kanë ardhur në Shqipëri nga bota nordike apo botat e tjera. Tani, që është kjo parti e një kryuar? Kushe kryoj, do me thënë, emrat i të gjuëm e gjithë, për dhe pse doli kjo gjithën, që duhet kryuar? Atëhe, gjdo gjë ndodhë në kone vetë, s'po themi asë të durë, asë të pa durë. Mas kaq vitesh një krize ciklike të pafundme, që nuk mbaron, të pakta në partijin kryesore të opozitës, nga ne dalim, nga PD-a, unë mendoj edhe që ishin e zaruar të gjitha mundësit për reformim, reflektim, debat real, mbajtje përgjësie, seriozitet politik. Tjetë, unë kam 7 vjetë që përplasëm e shdo kryetar partijet, me gjithë establishment e partijet, se vërë në kryetarët, jam munduar gjë, po thejmë dhe gjuhën e përbashkët, nuk kam pranuar, ka e cërdej diku, pasaj kemi këtu e po prapë mbrapsht. Kemi filluar nga fillimi.
Pse? Sepse nuk ka seriozitet për të dalë para njerëzve si një parti, si një ofertë reale. Atë debat unë ndoqe që po bënit, është debat që unë kam kaq vite që bëj, kemi bërë bashkë, para një viti, para dy vjetësh. PD-ja nuk po them që e ka mbyllur ciklin, por ciklin fitus po. Ciklin fitus po. Po, nuk është një parti fituese. PD-ja dhe aleat e saj, sot, statistikisht. Po cikl tjetër thua ti kush është kjo si ka Fatmir Mediu? Këta. Po e pra këtë po them. Bashkë janë futur vjetë. U futën dhe të ndarë. Edhe po të mbledhësh votat e PD-së së Berishës me PD-në zyrtare, shkojnë 600.000. 180.000 më pak se e majta. Plas PS, PSD, edhe në një, po themi, fraksioni ish PD-us. Janë brenda në koalicionin me Ramën. Në 2021-shin me një sforcim të madh, por jo me i partit bashkuar, prap morën 50.000 votë, 20.000 votë më pak se koalicionin majtë. Faktikisht, mbas asaj që ndodhin tetë shtator, mbas përfshirjes së zotit Berisha ose në korrik me shpallën non grata, gjërat kanë shkuar edhe më keq. Sot Partia Demokratike është kthyer prap ajo e viteve jo të mira, 94-97, që ishin parti personi, duke bërë hapa pas, duke u bërë recidiviste në një parti që dominohet, drejtohet në mënyrë absolute nga zoti Berisha dhe janë në drejtën e tyre. Unë s'kam asgjë kundër, për sa kohë nuk jam aty brenda. Brenda kam thënë që nuk do të jetë kështu. E kam të në të bashës dhe ati zotëris, që nuk mund të tonë i partijë personalë. Të një që ne kemi një të jeshë më pyte për pëse. Jemi pak mi që bashkë. Më pyte për pëse. Jo, jo, po a gjitha tjera. Ure, pëse doli si nevoj kjo? Nga që këta, kuptohë. Nuk është alternativë për këtë. Gjithmon dhe një alternativë. Në momenti që PD-ja dhe aleat e saj, sot, ata që janë aty, nuk janë alternativë për të fituar dhe nuk përvajsojnë është e pashpresë situata. Që do më thonë nuk janë alternativë? Se ata prap do marrin... Nuk e ketë qarë që se alternativë? Gjë më thonë nuk janë alternativë? Se ata prap janë forca kryesore opozitës? Shikan, me vetëmja alternativë që vlenë të quatë alternativë është një alternativë fituse. Ti e di shumë një që një partijë politike, sidomos e madhe, nëse nuk plotëson kriterin e rotacionit, nuk e ka përmbushur misione saj, nuk e përmbush dot. Pastaj, për të mbajtë një partijë, bëj dhe unë i ti me nëzë me tre shokë, po, duhet bëshë parti politike, jo parti personale. Jo, di mund që ka. Pra, zoti Berisha, i ka 200-300.000 ndjekës, do dhe 400.000. E mund do të pësën, qovë dhe 600.000? Qatë, atë e shikë, në qëse ne përflasim për parime, që brënda kësaj partije ka parime që shkelen dhe ju nuk i pranoni, është një gjë. Që partit politike janë apo janë alternativë fituese, kjo është një çështje e diskutueshme, sepse sot, në ato sisteme elektorale, ku ka shumë parti, partit fitojnë dhe 20%. Vinë në pushtet, bëjnë dhe koalicione, bëjnë dhe kryeministra, pa kjo zdo të thotë, ndërkohë që ne flasim një partijë demokratike, sot që ne flasim, ka pa tjetër diku këtë 30-35% të elektoratit shqiptarë, pra nuk është shumë bindë se kjo që thua që nuk është alë në i fitusë. Kjo që them unë, mund të duhet të jo bindë se nëse kjo debat do kështë lindur sot. Unë po të kujtoj një detajt vogël, kemi një 11 vjetë që humbin në 7 palzjedhje. Në të duhet që e parëndësishme kjo. Por mua është dramatike situata në opozit. Pra nuk është statistikë, 30, 35, 20, qështja është, o fiton, o humbet. Rukë të mesme, politikë nuk ka, është si lufta. Po filove, tu ashtë, jo të gjuaj me raketa, a ima automatikë, se a ishtë terrorisë, unë nuk jam, rëndësi ka fiton, apo fiton luftën, tonë ca burat. Atër e një minut, prit, prit, pra, zjedha juar zjedhe pragmatike. Jo, jo, zjedhe politike një, përse pragmatike. Po pra, po pragmatike politike. Se i mungon morali, duhet kjo zjedhe pragmatike, asaj që është për njësër asyës, gjatë ditë tëre viteve ka humbur fuqinë e saj elektorale, ka humbur, pra nuk ardhën pushtet, nuk ka fituar shumë. Dhe ti thua, për këta arsye, kjo parti që ka përvuar në mirë vazhdushme që humbet dhe nuk fiton më, ne për largomi, sepse kjo parti nuk është fituse. Që do të thotë, juve do bëni parti fituse. Pra ju për largoni që do bëni alternativ fituse. Përsa ko do bëni alternativ fituse? Si e keni afatin kohor që të ktheni në alternativ fituse? Eshte pseja? Pra që nuk ishë mbushet mendja me këto që këtu ati. Po të këtë arsye tira po të bashkë arsye, po duhet bëshë pak me dhe mendja. Ta do marrë në të pjesë elektorate që nuk shkon të pëtë. Sot nuk shpanë. Dhe të ndimojnë për dënë që me vodat... Jo për dënë, qitë opozitën, jo për dënë. Opozitën, s'ka nësë. Se ne do ndimojnë vene tonë njërë, tuk e vëmë. Opozitët vim bushtet, për kjo, abe, që të mush... Me shifra, s'ka del rrug tjetër. Duke marrë elektoratën e papërfrecuar. Gjë që e thatë ju vetë, zotë Gjekmake, me shumë drejtë, që kemi vide që temi, që kjo opozitë që është sot, nuk bindë, nuk është bindëse, nuk e bindë shumë bindëse nuk ka si shansë të vishë në mandatin e 4-t, si cikël, po themi, në basu me 2013. Dhe kjo është, do mos në shmëri, nuk është nevojë.
Ose ka një rrugë tjetër. O rrit në dyert e gjykatave me Lul Bashën, a xho kokot, më mirë tash para në bulevard, ose ri poshtë balkonit, të shohim me sytë mirë doktorin, mund të bësh deputet listë mbyllur, por duke thënë qytetarëve që kjo nuk është partia juaj, është partia e tij. Apo dhe të vinë, çelësi hyllit, mund të jetë hylli nesër. Dhe këtu fillon debati, që kur ne kemi për biset, ku çat jemi unë? Jo, sikur ti ishim vend doktorit me lista të mbyllura, një doktor tjetër do jesh, por nuk ndryshon gjë. Doktori Taroje se s'vjen dot kur atje, po. Ma kuptat çat. Edhe në vende të tjera thuaj që... Pra, këtu është prish sistemin e tan dhe prandaj jemi këto shifra. Ish prish sistemin. Do është detyra PD-s të ngrej moralisht, po themi, të bëj diferencën me kundërshtarin. Nuk është detyrë Rama vegjeton. Këtë pa diskutuam, po çiko, ne jemi dakord për këtë, po diskutojmë. Çështja që ndron. Dakord jemi. Pse ju nuk e bëni dot gjërat atje ku ishit dhe pse keni dalë minjan? Pra, pra ju, falë, kjo bën sens, atere, kjo që the. Nejtan. Ka një pjesë që nuk e merr PD, do marrim ne do të bashkohemi PD dhe do vinë pushtet gjithë bashkë. Jo, është pa. Pra ju do vini pushtet bashkë me PD. Pa Berisha kryeminist. Pa Berisha kryeminist. Kusht tjetër. Pak me këto kusht. Ky kusht nuk negocohet dhe këtu nuk lëviz gjithë pjesë që nga vit nga 8 shtatori e mbas. Me kryeministët përbashkët, nëse Berisha e do ka shumë opozitën dhe vendin, mirë është nuk kapse të insistoj. Tani pse keni zgjedhur për caktimin djathas? Nuk bëjmë flamurin për shkakun ose një tjetër. Ka alternativa plot. Pse keni zgjedhur për caktimin djathas dhe pse këtë vitin e 1910 që i ke shërën më shumë në qafë këti viti? Më falë? Viti, pse keni zgjedhur për caktimin djathas dhe pse këtë vitin 1912 se këti viti i shërën ajtë në qafë? Sa ky mund të zhduket edhe nga këto çështja e 1912 kalendarët e botës, bota ta heq fare këtë vit. 1912 çështje simbolike kurse djathtas së shtelbi çështjes në emërtimin e partisë. Djathtas po. Unë isha për opsion tjetër, fakt, jo shumë ideologjik. Çfarë kishe? Mund të thuaj se elektoral, po nuk po thua burr tani se edhe ne për diçka. E marrim e bëjmë lajm këtu. Unë personalisht për diçka më elektorale, domethënë jo shumë ideologjike. Po s'ka rëndësi tash. Fitore. Nuk ka rëndësi, jo ma ja, jo ma ja. Elektorale, që do me thënë ndërë? Vëllë, të gjohë të shumë. Në zgjedhje, se zgjedhje kuptohet ju për këtë punë po e beni. Atëre, do të jemi qartë. Do bëjmë një biset serios. Po thotë mund tjetë dhe... Qartë, qartë. Humor, po thotë që mund tjetë dhe kare, po për shumë mund marshojmë së bashku, më në fjetë se ka... Nuk ka rëndësi. Jo, jo, ka qenë ajo... Në marë, si që kanë francezët. Ka qenë ajo për parpara... Ka qenë ajo për parpara... Po e beri titull kenge fare. Makroni këshu e ka. Ata e bërë i lindje. Makroni... Se djatës. Se djatës. Se pikrisht djatës. Atere, pak të mëmën e i tanin, 2005, kemi lutë i rol në artikulimin politik PD-s me grupin liberal dhe besoj që arritëm një sukses jo të vogël duke i dhëmë PD-s praj sa mundëm një këshilë që t'ishtë një parti liberale në termat ekonomik dhe politika, për s'kemi folur për liberalizmi social në atë kohë, për martesat gej, këto nuk kemi qenë për të zjetë e lira. Dhe besoj se funksionojnë. Pra, pse? Sepse për balë një PS etatiste, ishte një nevoj për një PD, apo jo në etan, për fati e ti në studi, sot, apo kja rruar, sot nuk arroj gjë, u bënd 20 vjetë. Dhe funksionojnë. Pra, PD-a kishte një projekt politik, përveç aspektet e tjera, kishte dhe duart e pasra, që sot nuk i kama, e një atë që është. Leadership i partisë. Nuk të asë për vetë, asë me ta, asë për tjerë. E dyta, a duhet sot të kemi një parti populiste, apo një parti që të ketë një thelb, ose një opozit që të ketë një thelb politik? Këtu janë një sërë që është të lëna 5-30 vjetë që nuk po marrë në drejtim e vëllin. Pra ne po ecim raka pjekti. Këtë të bëjmë sot e lëmë për nesër. Pra e filozofike shumë kjo dhe... Jo, jo, si filozofike. Do dhe shumë kohë. Një sekundë, se kur ti thua që... Qeveria sot me pronën tonit e hepnë i tanit, kjo është jo superetatiste, kjo është grabitje, por një qeveri e djathtë nuk mund ta lejoj këtë, sepse ka në thelbin e vetë të drejtat e lirë e individit duke filluar që me pronën që është drejtë natyrore. Këto gjëra do t'i japim një zgjidhje këtë vend, apo do vazhdojmë ta lëmë çështën e pronës rrumë pallhane, ca 7000 pensionistë, ca oligarkëve, ca me legalizime. Që të vazhdojmë në një vend rrumë pall, ju vazhdoni, unë ma nuk pëlqen rrumë palla. Pra, ka nevojë të stabilizohen disa terma. Ka nevojë të rishikohet historia ylli. Është një vend i polarizuar akoma mbas 80 vjetësh me partizanë me gjerman. Do e zim të problem? Po, jo. Duhet ulet ky parlament që e zgjidhet. Pyesim dhe se nuk kemi paqe sociale. Vetëm se jamin ndryri, a bile ka çmendon ti për këtë gjë tani se? Jo. Mendoj që një forcë e djathtë në këtë kohë është normale. Duke qenë se e djathtë në përgjithësi ishte zbehur, ishte asimiluar, do një kohë një forcë djathtë është ka një elektorat të cili duhet përfaqësuar. Unë isha i nevojshëm për të përfaqësuar një pjesë elektorati. Në çdo parti ka drejtën e vet për të çdo grupim ka drejtën e vet për të zgjedhur të përfaqësojë një grupim dhe nuk këtu nuk ka asnjë problem. I vetëm problemi është ky që
me zotin Ali Bej, për shembull, ka qenë kryetari, do të them, ka qenë kryetari në detyrë i Partisë Demokratike në zgjedhjet e 2023-shit, në zgjedhjet lokale, në logon e Partisë Demokratike dhe pa rezultate shumë dobët. Në të, dhe kjo krijon një lloj dyshimi pastaj nëse për rezultatin do arrin. Për tezat që kanë zgjedhur, unë jam mendoj që janë tezat të qelluara, sepse kur flasim për pronat, do të thotë turp që Shqipëria akoma nuk ka zgjedhur çështën e pronave, është një turp shumë i madh. Po sigurisht edhe rishikimi historisë, po kjo është pak më gjerë se sa. Fal, një të ndihmoj, decentralizimin që është urgjencë. Decentralizim. Një kryeminist që thet kryetari i bashkisë dhe ke drejtorët e vet. Që pa pranueshëm apo thonë ato që kanë ka zgjedhur, që kanë zgjedhur janë shumë mirë. Ajo si jam dakord unë është kjo. E para që më thon që kushti është që drejtësia të mbështesin pa kushte drejtësinë e re. Do të mos e kuptoj këtë. Mbështesh pa kushte drejtësinë e re, do të thonë mbështesësh arrestimin e Saljanit, arrestimin në shtëpi të Sali Berishës pa asnjë prove. Këtë presionin që po e bëhet gjithë opozitës sot nëpërmjet çështjeve gjyqësore dhe hetimore. Dhe të thua që kjo është drejtësia, që ai Bollano u arrestua me drejt dhe duhej marr bashkë i marrës me dhunë nga Tirana. Me këtë, kjo është pika kryesore me të cilën unë me sa ndoqa nuk jam dakord me këtë parti. Mund të Ylina po. Patjetër. Atëherë, Anton, ti ke drejt nëse e shohim panoramën kështu si thua ti. E para punës janë marrë 114.000 vota realisht pa fushat. Do të thonë 14 kandidat dhe pjesa tjetër që të dish edhe për vetes se mas ka pasur asnjë takim. E kam parë votën për logon e PD-s, më don të ke një kryetari PD-s me logon e PD-s. E njihni Sali Berishën ata 114.000 kanë qenë koshient kur kanë votuar kundër ti ose nuk kanë votuar për të. Besoj nuk kanë qenë fëmijë 3-4 vjeç. Ka, do të shohim më zgjedh. Ashtu. Dhe ka, nuk është bërë fushat. Në 50 e sa i bje, 56 bashkisë është bërë fare fushat. Bile shumë nga këta njerëz kanë votuar edhe për kandidatët e rithemelimi, sepse në fundit pjesë një partije kanë qenë dy palet. Me Malia e Vades, nga Zbardi shkojnë Vades, ti e mamën besë. Shkojnë fushat për kandidatë e rithemelimi. Shku që ato të shojmë, ajo që është në raport me drejtësin, unë duhet të them këtë gjë. Sot, ti ke mbi 100 zyrtar të majtë që duhet përmendur që anoni ti më të dënuar. Ta reduktosh punën e spakut, vetëm te Berisha, Saljani dhe te Bollano më duket e pjeshme, nuk po them as e drejtë as e pa drejtë, nuk më duket që po i referohemi realisht fakteve. E dyta, ne kemi Erjon Velian që është mbajtur 7 orë për hetim pasuror, nuk e din produktin akoma. Mund të jetë, mund mos jetohet fare, mund të mos preket, mund shkojë te kokët burgut. Nuk e pra gjykoj dot. Se zoti Berisha sot po jetohet me çështje para shumë vite. Nuk dua të anticipoj, lutem. Thirr për inceneratorët, çështja shkoi në gjykat pa velin, kjo është çështje mbyllur. Të lutem. E dyta. Nuk e gjuaj çështje të hapur. Tani nuk po merrem me ty, po merrem me artikulin e PD-s. Ti gazetar dhe ti po çfarë thua? Po tani mos merrem me çfarë thot PD-ja, se nuk është PD-ja këtu. Jo, e kemi rivalitet. Po them të merrem me faktet. Faktet që thoni ju. Fakti është që Ben Ameta është zëvendës kryeministri i Tiranës. Nuk është. Po pra, Ben Ameta e çoi Rama para drejtësisë. E tha Rama vet, kohë të drejtësia. Po pra, po e ka deklaruar publik e Rama. Është marrë hetim, po jo. E ka bërë publikisht Rama. Është marrë hetim Anton. E hoqi dhe pastaj tha, po ti isha unë katës, e dinë mirë se përfundon. Po mirë, ta kishë hequr dhe Berisha Saljan, çfarë të? Pra, nuk është ky kuti matës. Më kupton? Ishte Berisha Saljan. Po pse? Pra, janë shoj për ty. Jo, jo, për mua. Tu pra dallojmë ne. Kan dy vepra ndryshme të kale. Burgosi e Saljanit dhe hetimi Ben Ametit. Para se janë shoj. Dhe e dyta është që janë të dyja të kërkuara politikisht. Burgosin e Saljanit e kërkoi Fatmir Xhafaj dhe ia bën dhurat. Qartë. Burgosin e Ben Ametit e kërkoi Edi Rama dhe ia bën dhurat. Edi Rama. Po si ka marrë Edi Rama të godar kryeministin e vet? Tha ai, tha, po ti jam Edi Rama goditi. Edhe më gjithë tako, nuk e di un çfarë lëshon Edi Rama. Çfarë pranon Edi Rama? Kjo është pikë pamje, un themi se është korrekte. Jo, jo, ta them kështu. Nuk ka rëndësi, do merrem me emrin. Kjo është bërë. Më me emrin, se janë 12 kryetar bashkisë. Po ta merrem me çështjen, nuk merrem me emra. Ne merrem. Po çështjen si emër. Çështja e senatorëve, a janë ata fajtorët që janë burg sot? Për mendimin tim, nuk ata janë. Nuk janë vetëm ata. Vetëm ata. Ata janë janë. Po fajtorët e vërtet kush janë ata që kanë urdhëruar dhe që kanë pas pushtetin? Se nuk e ku ndodhen? Me 17 vjeç. Ndodhen në kryeministri. Detyrat më të kanë mbaruar hetimin akoma i bashkisë janë. Mbaruar në senatorë. Jo, jo, me hetimin të jo pra të lutem. Po të dëgjosh deklaratën e SPAK-ut, të lutem shumë. Po lutem. SPAK-u thotë mbaroi fazën. Po një sekondë tani. Po Sali Berisha nuk e ka futur në burg më burr. I kanë thënë do paraqitesh një herë në muaj gjykat. Kaq. Ne po flasim. Çështja, do të flasim tamam. Çështja 5D.
Berisha është futur vetë shpinë, nuk e kanë futur ata. Ata e thënë do paraqitesh një herë në muaj, por do marrim pyetje apo jo. Do vëllim do mbetim aty. Ja pse pse hapet. Do mbasim detaje. Atëherë ligji është për bash. Mirë, dakor. Unë diskutoj këtë që Spaku nuk ka guxuar të bëjë asnjë arrestim pa lejen e Tiranës. Po këtë se dim. Pa largu Jurgis Çyrbi ai gat fundit. Duhet na japësh. Jurgis Çyrbi shkon në Spak, jep dorëgjën se do të duhet duhet të na japësh prova që Edi Rama urdhëron Spakun, po s'pata provë tavolinë nuk ka. Ç'a provojnë? Prov, prov. Prova është që Spaku kur dëshkesor telefonat në një proces zgjedhor totalisht ku kublerja e zgjedhjeve është masive, arreston vetëm ata të opozitës. Për kë? Nuk ka shqyrtuar asnjë çështje që ka çuar opozita në Spak. Për blerje. Pse çon opozita në Spak? Mos e marrësh. Opozita nuk e njeh Spakun, e quan organizat kriminale. Ç'është kjo opozitë? Ç'është kjo opozitë fare? Do duke gjykuar opozitën. Jo, unë do flasim aty, se kam aty. Pra Spaku është totalisht i njanshëm sipas teje, pra këtë po them. Është totalisht i njanshëm. Për mua s'është. Hapur i njanshëm. Për mua nuk është. Për mua e ka ruajtur balancën, biles nuk ka çështë balancë. Po shoh sa marrojnë hetimet. Unë jam për këtë. Po, fal. Unë jam për një gjë. Nëse dhe ja të shtem diçka. Një mjet që përdoret nga Edi Rama kur shtarve të. Dakor, shumë mirë. Tani, Edi Rama i vërsuli dhe gjithë institucionet e pavarura ku në komisionin Xhafe? Çfarë kam tani? Se po na dalin çikse shumë. Tash kjo. Si? To komito institucionet e pavarura që nuk shkojnë. Nuk është ajo ashtu siç duket po. As ajo se duket. Dhe me fabulën që këta janë të pavarur tash dhe prandaj si të pavarur kanë për drama ja ka për gjitha. Pra ky vend pas ka marr fund. Po patjetër, këtë themi ne, sa herë mlidhemi këtu këtë themi. Po se kjo tregon që nuk ka fuqi për të bërë diçka tjetër më mirë se të përtasësh ose të ndjesh një list. Për mua, kjo opozit sot nuk propozon asgjë këtu. Dakor, dakor. Ata them kjo është ajo që mendoj unë, në 2005, i dashur, më fal. Ti ke pasur banda që duan në koka njerëzish dhe ishe me regjimin. Dhe ne fitu. Kur? 2005. 97. Në Lushnjë. Në 2005. Në Aldo Bajë. 2005. Në Lushnjë. 97. Në 2005 në Lushnjë. 2005 në Shijak, po deshe dhe me emre ati. 97 në theme luanin me koka njerëzish. Kam qenë në fushat. Thuaj, the termin luanin me koka njerëzish. Po, më po. 97. Po, pra po. Ata kanë qenë në kratë të pësës. Në 2005. Dhe ti fitove deputet në Lushnjë. Fitove Shijakun, kërë dëndashi. I arruan tone. Po, se po na bën sikur po ndodhi për herë pas Shqipërisë. Po, pas DPD apo atë vetë 2005. Po, mos harro një gjë i dashur. Kur është bërë nanoik, themi të vërtetën. Për të treguar frymën. Anda 2005 ishin në dy krah. Kur është bërë nanoik te mitingu i dytë, ka filluar te Bashkia e Tiranës e mbaron te KQZ-ja, nuk ishte sa një rrugë të pallatesh. Okej, atëherë të lutem ta. Ta po themi. Atëherë. Meqë do me shitë opozitën. Meqense e ktheve në kohë. Atëherë, un kujtoj zgjedhjet lokale. Ata dikën tani gjithë këtë. Zgjedhjet lokale të tanishmit. Zgjedhjet lokale të tanishmit. Po. Ju ishit nën siglën e Partisë Demokratike. Po, unë kam qenë shtator. Po, pra Zoti Ali Beja, personazhet që pam foto, ishin në një grupim. Po. Hynë në zgjedhjet lokale me siglën e PD-s dhe gjatë gjithë muajit të fushatës të zgjedhjeve lokale, sponsorizuar me paratë që kishin marrë nga buxheti i shtetit si Partia Demokratike, sulmuan gjithkohon pjesën tjetër të opozitës. Atë punë po mërën, gjithë muajnë e fushatës, nuk mereshin me qeverinë, nuk mereshin me kandidatet e majorantës, mereshin me opozitën. Cilë janë kandidatet ka bërë këtë? Zoti Beko, për ditë në Tiranë, një muaj rjesht, vetë retorika e ti ishte Berisha, e keshë e opozitës. Ka pas një program Beko? Të lutëm. Si? Ka pas program Beko? Të që po të them, të lutëm, më lërë të them këtë që po të them unë. Me faktet, mi, dakor. Gjithë muaj fushatës ishte i paguar me hapsirë televizive të dedikuar me ligj, bënte vetëm këtë punë. Tani risku kësaj partisë së re 6 muaj para zgjedhjeve është ose pikpyetja që është për ju është, këto 6 muaj, 7 muaj që ngel para zgjedhjeve, edhe ju do vazhdoni të merreni me të këshillat e kësaj pjesë të opozitës apo do merreni me problemet e qeverisë? Kjo është pyetja e parë. Kartën e parë e lexove Andi? Mande bëj shaka në zgjedhje. Tani në këtë sistem ku ndodhemi për momentin, nëse më flet për kartën e parimeve të drejtave të njeriu, të Helsinkit, janë element jashtëzakonisht rëndësishëm, por... Ku ishte të drejtat njëriu të Helsinkit, se nuk e kam parë në kartë? Jo, jo, këtë kartën e parimeve, decentralizimi, pushteti... Nuk ka rëndësi këto. Jo, të gjitha janë të rëndësishme, por janë relative. Pra, kur ne flasim për çështje madhore, ju... Pa diskutim, më keni drejtën të flisni dhe për pronën. Jo, kush janë gjërat e vërteta që ne s'po i kuptojmë? E kam thënë. Gjërat e vërteta atëherë janë. Po ja thonin dhe zotërisë ishte përpara. Në këtë sistem zgjedhor, ku jemi dhe jemi detyruar të votojmë. Të me listat mbyllura. Si? Të me listat mbyllura të Berishës dhe Ramës. Në këtë sistemin ku nuk ka koalicione më shqip, nuk ka. Që i morën këta, mbasi doqën parlamentit. Mi pra të shqip. E pra të shqip, kuptan se ato bëjnë debat. Dhe nuk zidhim. Po po them, në këtë sistem, ku nuk ka koalicione, ka një parti që fiton më shumë vota, që është Partia Socialiste në pushtet, dhe është gjithë
ne themi, sondajet tonë se Zoti Rama nuk ka më tepër se 48% mbështetje të popullsisë. Është më pak sot. Pra, 52% tjera janë kundër Zotit Rama. Okej, atëherë këtu kemi Zotin Berisha, Juve me Zotin Ali Bejn, Zoti Shehaj, Zoti Shehaj, Zoti Lapaj, Lapaj PL-ja, do më thonë, gjithë kjo spektri tjetër, dakor, është 52%. Të gjithë këta... Jo, është vërtet kjo. Më falë që të korrigjoj. Ka një partijë që është bënë të lista. 8% do të që janë tjetë 52. Atë mund të jenë dhe 30. Matematika më burë, matematika po thema. Matematika pra, nga 100%, 28, dhe 52 të shi. Po jo, më votojnë gjithë propozitën, të po theme, nuk kemi siguri për të punë. Sot që flasim. Po të jepë maksimum. Pa mund të jepë maksimumin. Po më thema, kundra më burë. 28 është, pjesa tjerë është 52. Tani, kjo 52-shja, që ne e themin të ri, kjo të coptohet e gjitha. Dhe në shumatorë nuk kemi më 52. Mund të jetë edhe 20, mund të jetë 25, s'ka më vlerë. Po s'ka më vlerë, s'ka më vlerë, sepse ti mund të marrësh edhe 100.000 vota. Po di kundurit, ndoshta ti erdhe dy deputet ndoshta. Mos e marrim kodë yllit. Dakor? Ku është thelbi i problemit sipas te? Ndarja në segmente e opozitës nuk prodhon rezultate. Çfarë propozoni do të bëjmë ne për shkakun? Po ju kishit dhe mundësinë e fraksionit, pra ajo partia demokratike kishte dhe fraksionin brenda saj. Fraksion ku? Brenda Partisë Demokratike. Kishte mundësinë e fraksionit. Më fal që po ta them. Nëse ti vazhdon akoma beson prandat e doktorit, e lirë ta bësh. Jumë prala i kam dëgjuar dëgjatë. Kam lirë. Nëse kjo gjë do të niste në 2021 dhe do të kishim 4 vite përpara zgjedhjeve, okay, më edhe mund të ishte Andi, me zgjedhjet. Andi, jemi 6 muaj para zgjedhjeve. Kjo duket sikur është sabotator, se e kishe gjon fusha. Tani, se kam me ty, kam me ata. E majë që ishte ato se ka te filmat para. Atë Fornalta. I kam dëgjuar to këto retorika tyre, o me mua, o je kundështar, se janë tipike totalitariste, nuk me vemë, as komunizm, as fashizm. Ndarja e hapësirës publike në me udhëheqjen dhe kundër udhëheqjes është një film, ja që i parë 45 vjet sa nuk durohet më dot më. Ju dhe ka provon kurriz mas 97-s. Edhe sa miqtë e mi të Aleancës Dete edhe Drurit. Kështu që kemi dëgjuar në këto o me mua o me ata. Kjo nuk funksionon më, janë lodhur njerëz nga kjo retorikë andi. Partia Demokratike ka pas gjithë shanset të bashkohet që mbas vitit 2017. 1. 2018-ën me Lul Bashën. Nuk pranuan bëni si u skuptoni, bëni si butallet gjithë Berisha ata që çka ka ndodhur këtu? Kemi me 43 mandate. Po ç problem ka? Kemi udhëhesin perëndimor. 2021-shin. Këta të dy u puthën në Palatë Kongresit, jo unë. Në 8 shtator na u çuar doktori tha, mos më çfarë bëhet unë po do ta na mi zi, pas ka humbur Luli 4 herë. Dgjoj. Kur flasim seriozisht për ta njerëz, unë mendoj që ta nuk meritojnë më seriozisht me ta. E dyta, listat e mbyllura dhe koalicionet, në fakt koalicionet janë produkti firmës së Zotit Basha në rezidencën e ambasadores amerikan, apo jo? Është apo s'është? Jo. Si jo? Koalicioni? 2020, ama kur bë koti. Ishte marrëveshje s koalicion. Valla, listat për Rama duke prish marrëveshje. Ba, marrëveshje me kë? Duke mos prish marrëveshje. Mos ngatë ato, mos është tjetër histori ajo. Është tjetër histori më. Jo, më jo. U prish më çove këtu tani ta gjen në fushë. Prish marrëveshje 5 shtore do të tri. Po, u prish pra. Dhe gjithë ishin dakord. Jo, si nuk ishin si dakord prish marrëveshje. Kush piptiu brenda PD-s? Asnjëri. Ah, tani. Ah, pra tani. Marrëveshja tani. Jo, më jo, se këta bëjnë se kanë ardhur sot në PD. Deri tani po ishte i saktë. Tani. Po lutem, jo, jam shumë i saktë. I ka hequr Edi Rama, mbasi këta nuk ishin në parlament. Dhe votonte kërpërata me Alit Valteri. Shumë mirë. Edhe e mësojmë. Kush është përgjegjës për tani? Kujt po i kërkojnë ta? Kujt po e kërkon ti këtë? Se nuk kam qenë unë kryet PD-s i dashur, që të kem bërë to gafa që kam bërë ta. E dyta, majën të fundit. Vjet prishën komisionin Ali Bea, e doqin parlamentin, qenë duke rrahur flutur Açkën, lanë nam, duke rrahur dhe gratë, se të shikë këtu ka rritë çdo limit edhe njerëzor i bisedës për këta njerëz. Qa rritën, në basi e morën vetë komisionin zitorë, mbyllën listat për vetën e tyre, o erdi me shok, se kanë një urrejtje për votën e tyre në PD, që unë nuk e kuptoj nga o bëron. Ka përshtime është frika që nuk votohen. E dyta, thanë do marim koalicionet, nuk është listat e hapura prioritetit. Koalicionet. I morëm koalicionet, në Vlorë ka një shprehje për atë e mori motra provimin, më falë për shprehje. Nuk arritën asnjë objektiv që kishin. Zero. Vetëm mbyllën listat për veten e tyre dhe i dhanë emigrantëve të detën e votës. Ktu ja u njohun, shumë mirë bën, edhe ne këtë donim. Për këto dështime të këtyre, e kam fajin këta, nuk ja ka fajin Edi Rama. Edi Rama e ka gjithë zbuluar, ka vazhdu punë ti. Kjo opozit, këtë po them, ka dështuar në moral. Me përçarë së ndonë regullë, me përçarë së ndonë regullë. Po jam përçarë vetë, më të lutëm shumë. Jam përçarë vetë, më të ndryshë, jam përçarë amata. E ka fa një roja, jo i duhet. Duhet bë një pytje dhe pasaj duhet bë roja për qa fa ja një... Për pira ki. Edhe roja ka fa. Zoti Kulluri. Ta pira ki, pas e dhe në erdi ajt duti. Ti po ju silikon ajt duti, se këtë një roja. Ju ta kam dhe në rogën si rojet, ma shë qitën në të rrështë. Ajt duti, ajt po pse? Ka se si duhet të burim mirë. Te s'ka faje Edi Rama sa po the. Ata roja nuk janë hajdut vet. Po bën ajo të zotë. Roja kujt?
Dhe demokracisë më roja. Ta rojë, ta rojë të opozitës. Jo, opozitës është janë rojë të doktorit, nuk janë të opozitës. Po kjo ishte se dalin me bluzën. Ne nuk kemi pyetje. Kjo është kam një pyetje dhe pastaj do të bëj koment. Është vërtet, dakord. Gjithçka që po thua se ikën nga partia në fakt. Është vërtet kjo që thë që këto gjithto vite kanë ndodhur kjo, kanë ndodhur kjo dhe ne mund të diskutojmë. Por ka edhe një vërtet tjetër. Të gjithë ata që janë larguar nga partitë MM, janë larguar në emër demokracisë, janë larguar në emër të lirisë, janë larguar në emër se s'ka rënë dakord me atë gjë, dhe gjitha partitë kanë përfunduar njësoj si partia nga cila shkëputen. Në shkëputen që ti largohesh se s'ka demokraci dhe kjo partia re bëhet paqja autokratike sa partia MM. Më jep një rast për shkakun. Kush është bërë? Aleanca Partia është bërë autokratike ne? Po dhe u prish. Kur është bërë? Derisa Uzin u prishën u bën. Jo, mëse u kthen në PD pjesa më e madhe. Po pra. Dhe ne tani do të jetë me nano. Ka rëndsi pra. Kjo është historia. Po them, atëre, është as PD-ja, s'ka qenë antidemokratike. Atëre, më lërtë mbroj. Parti që nuk mbietuan dot, ose përfunduan në autokratike, ose një person ose bashkuar për dëmën e tan prapë. Po nuk ka rëndsi pra. Tani edhe një herë po them diçka pra. Por unë ikë nesër pa një PD-n nëse funksionon PD-ja. Son kanë shkuar fëmijët 15. Tani a kupton faktin që po them? Po them një fakt. Do ta them. Fakti është ky. Po. Të gjitha partitë janë shkëputur, dhe nga Partia Socialiste, nga dy partitë mëdha, dhe nga Partia Demokratike, po deshet dhe nga Partia Socialdemokrate, të gjithë kanë ikur me këtë retorikë që the ti. Po. Nuk ka demokraci, ka autokraci, ka një person, ka kështu, ka kështu. Ka qenë vërtet besa. Dhe të gjitha kanë ikur duke premtuar demokraci, një politikë ndryshe, një vizion ndryshe. Po. Të gjitha kanë dështuar, edhe për demokracinë e tyre dhe për vizionin, dhe kanë dështuar dhe elektoralisht. Pyetja ime është, pse ju jeni ndryshe? Atëherë, e para punës historia nuk përsëritet më. Jo, po pyesun. Po pra, po. Un jam dakord me ty pra. Ja un mos jesh, ti më thuaj pse do jesh. Un ta jap. Ta jap të drejtën që ti do jesh ndryshe. Ta jap përgjigje. Vjen rësues që më thuaj. Po me materializmin dialektik. Po fleti tani, po. Jo, pa, nuk ka lidhje. Jo, po them. Ka një pyetje shumë direkte. Po këtë po them. Se ndryshon ti nga historia është e rënd. Partitë vogla kanë dështuar në Shqipëri. Edhe pse kanë ikur në emër të demokracisë. Nuk po them. Ju keni bërë një analizë për ka shkuar gabim që të mos e bëni juve. Atëherë mund të diskutojmë për përjashtim të një kohe gjatë ilimetës që ka qenë herë këtu. Nga një rrethana historike në një tjetër i dashur në Kanë ka ndryshime të mëdha. Nëse ti mendon se PD-ja do ringjallet prapë si masa 7-s, unë them që nuk ka asnjë kush për të ndodhur. Ju më çapitë direkt apo? Po jam për ta ja përgjigjur. Se ju do jeni një parti demokratike vizionare për ndihmë dhe komplet ndryshe nga partia MM nga u shkëputut. E para punës aty janë një grup njerëzish që i kanë bërë to betejë. Po lëm atë. Ah, kush? Aty në parti? Në partinë e tanishme. Po. Okej, ëh. Mirë, punë kanë bërë vetëm tek pull, edhe kush kishën keletin këra. Apo jo ti. Kam qenë këtu. Është apo s'është? Edhe më kanë trafuar dhe ashtu më shkuar, nuk është gjë re kjo. Edhe zoti, atëherë rrim shumë se jemi se jemi mirë. Këtë po thua, do të depresionojmë çdo gjë që lën këtu. Tani, se tash këtu ka një problem. Ka një, jo, nuk mund bëjmë një marrëveshje bashkë. Nuk e bëjmë cinizëm dhe me ironi. Unë po të bëj një pyetje për të kuptuar të bashkë. Sepse më lërë them vetëm këtë gjë. Unë jam dakord që keni bërë parti të re. Unë bile kam thënë zotit Alibe edhe këtyre ta bënin partinë që atëherë kur shkëputun kam gjetur për të bënë parti. Edhe kur thoshin ata do bashkohemi, ata thonin vetëm partizani, mos u bashkoni, ik bëni një parti dhe tregoni me shembullin tuaj se si bëhet një parti. Tregoni me shembullin tuaj se si është një demokraci. Këtë po themi pra. Tani un po t'ju pyes juve. Pra un ta njoh të drejtën dhe shumë mirë dhe me qira fjala, suksese për partinë tuaj. Faleminderit. Pyetja është, mund na thosh paraprakisht pse ju mendoni diçka ndryshe? Se para një partit i bëjnë njerëz që tregojnë fare integriteti para se të bëjnë një parti apo jo. Pra, kjo parti ka sa emra konkret? Spari duhet të kesh parasysh që në atë grup njerëz ka sa njerëz që kanë arritur ca rezultate elektorale në kohë shumë vështirë PD-s. Po të marr rastin e Gron Kaplanit. Po thuaj se i vetëm vjet mundi PD-n dhe PS-n bash ose për tonë. Kaplani kush është i Mallakas. Që populli të kuptojnë. Ja, atë tim foto. Atë po. Po në krah tim. Kaplani po. Ja, po. Unë personalisht vi me fitore shumë vështirë 2015. 2015 kur PS-a me LSI ishin bashkë në Vlorë. Por marra se tjera, në keletit ka qenë drejtues i listës 2020 në fjerë. Në që këtë dhe pesenë në fitore? Po këtë gjuar... Këtë drejtues politik? Po. Oke. Në basi i ka unë... Ajo meritit akon dhe PD-s, i vetëm juve. Pa tjetër, në basi i ka unë kanë fituar pesenë shumë, thellë. Në kanë umë nga 3-4.000 vota, janë sakatuar. Jo që ta di. Pra ju keni provë politike? Po kjo është e qartë, se të di njerëz. Dhe dyta, dhe Alibe. Të treguar konsistencë në këto principe. Pra, nuk është çështje këtu se po ndahesh kanë Sali Berisha për emër, son për Berishën, si emër kam punuar me të dhe nuk kam asgjë personale, s'mund të kem. Jo vetëm nga Sali Berisha. Për turpin tim. Në mënyrë më racionale nga Zoti Basha. Jo personal, fal. Nga Zoti Basha, se po të ishte Zoti Basha të krijonte partinë e re, do ishte atje pjesë bashkë me Zotin Basha, në parti të re. Zoti Basha do i qëndronte. Kjo është qëndronte, do i qëndronte. Asaj për cilën jam dakord. Zoti Basha si gjithmonë, nisat për diku dhe përfundon diku tjetër. Është problemi i Zotit Basha jo jemi. Unë përgjigjem për veten time. Jo, po thon pra. Korrekt, vetëm Zoti Berisha, pra është fakti që Zoti Basha nuk vazhdoi rrugën e tij. Patjetër. Patjetër. Dhe u kriju kjo parti. Si gjithmonë. Tani, për ta përmbledh. Sepse ju keni një përvojë me suksese elektorale, okay. Do më lejsh ta shpjegoj.
një pjesë më individë kanë sukses elektoral dhe kanë treguar që din marrin vota dhe din fitojnë. Okay. E dyta, përderisa kemi kaq vite, bën të betejë ca 3, ca 7, kemi treguar një koherencë. Ka qenë zgjidhje shumë e thjeshtë të konformoheshin ata. Unë në shtator, në 8 shtator, 9 shtator, jam takuar nga dy persona shumë miq të mi, zot Berisha, me pyetjen që pse s'po vjen të vinin, po të flasësh sot për këtë parë. Ndaj thashi përgjigje. Thuani doktorët që unë nuk e shoh të zgjidhje duke u kthyer ti, e shoh me një zgjidhje institucionale partitë. Të ulemi gjithë në turist, të japim fund kësaj çmendurie në parti. Jo, ta faleminderit, unë do e marr vetë, do e bëj si dua. Makron ka planin ka thënë gjithë mund sot. Në Sali Berisha ka dy rrugë. Oje i nështruar i ti dhe hero, ose me të jarmik. Kjo mënyrë funksionimi nuk shkon më. Ne nuk funksionojmë kështu se para punës nuk kemi i Berisha bënë ai shtatish. Pra, arsyet për cilat dështoi PD-ja, nuk ndodhin te ne se nuk kemi të njëjtat rrethana fare. As të njëjtat personazhe, as të njëjtin mentalitet. E dyta, kemi bërë statut që kemi thënë, kush nuk arrin objektivet e partisë, ekipi mban përgjegjësi. Ne do vendosim objektivin elektoral, ti je sigur, nuk do flasim si Basha që do fitojmë zgjedhjet, është e pamundur të fitojmë zgjedhjet. Ama që do bëjmë të pamundurën që opozita të fitojë zgjedhjet, padyshim. Dhe do të marrim X mandate nga kaq dhe në aq. Kam një pyetje thjesht fat, lutem mos ma çon në përgjigje shumë burokratike. Kam çfarë përgjigje do? Çfarë garanci ke ti që Enkele Dalibeja dhe ti nuk do zgjeni nesër? Po çfarë garanci? Do ikësh u bësh parti tjetër do thosh se ky është diktatori i partisë re. Atëherë, disi po pyet. Çfarë garanci ke ti që del tani nga dera MC-s nuk shtyp makina? Kjo nuk është pyetje kjo jote, apo? Kjo tash është bëj fantazi kote. Vaj makina është një rrethan që nuk varet prej meje. Po pse? Kurse po pse ka ndodhur? Nga ditë që do zgjem ato. Pra nëse flasim për rrethanat e fatit është gjë tjetër. Ja, do të flasim për dy njerëz që bën bash. Ja, pse më shteton? Ja, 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 pse më shteton? Unë ta mbaroj. Ka një problem. Nëse ju keni bërë një parti politike, pa analizuar partitë e tjera pse kanë dështuar në të shkuar, që ndjerë samsinë. Po i ke statut. Po statutet kanë pas gjithmonë. Po ka bërë disa partitë vogla. Kemi kemi qenë aty mund të them 5 herë, kemi bërë të debat brenda atij se thua kjo s'vlen. Kjo s'vlen. Kjo s'vlen. Çfarë vlen ai tan? Unë na këshillot, e kam seriozisht. Na thuaj si ta bëjmë. Se ne mbas nuk kuptojmë. Jo, ja pse kam dhe unë të njëjtin. Po të them të gjitha aspektet historike, kulturore, të eksperiencës. Ja pse kam të njëjtën dilemë të meritan të Jaminit. Mund të thotë mos më thua asgjë. A është lulzim Basha pjesë e kësaj nisme? Unë po të dal konkretisht. Jo. Për të thënë më konkretisht të që po thotë se jamini. Jo. Jo. Dhe për mua s'duhet jetë. Po pse? Për disa kolegë mund tjetë. Po dhe, jo, po jo, po ju s'keni. Jo, ju dhe i dje ishit pjesë e rëndësishme e partit. Pa punës nuk do vijë. Unë kam biseduar para në 2 orësh, 3 orësh. Nuk vjen ylli. Dakord. Se ja kam bërë të ofertë mirë me partit. A më ke... Ja kam bërë të ofertë mirë me kryesisë. Kemë si të më gjesh një minutë. Masi unë gjyqë, është e zaruar kjo qështë. Kemë mirësim të më gjesh një minutë. Unë fola me njeri unë tuaj, që është pjesë juaj. Pjesë integrale juaj. Njëri rëndësishëm. Juaj. Edhe i thash. I thash, unë aje aty, jo nuk jam, tha. Mi mbështetë, tha, e të gjithë, pa nuk jam. Dhe tha, plot gjera për Luli Bashën. Pritëm, tha, që Luli Bashë ati ishte, tha, të bënd të partinë, të gjithë, emër të ri, emër partijë, të gjithë, si që vëtë ju këte. Por e i pretë për prapë për vullën, tha, për i këthimin e vullës. Pretë, tha, për në të Atlantiku, delta një për Balkan dhe fletë për punët e Balkanit, fletë këtu. Si diplomat. Po kërkon dhe këtu, do me thënë, je premtime elektorale që do të ngrem pensionet. Po pa pas parti. Pa pasu parti, pare. Se i këtë dhe ju, për këtë po themë ndani, i këtë dhe ju, dhe i thëtë, i shkreti, thotë të gjitha këto gjera, dhe ju i këtë, ndaj bëm pyetje këy, po si kur ti ikni prapë nga njëri tjetri. Po këtë po themë, bradhi, he. Këtu kështë frika, se këtu ikin të gjithë, ka 35 vjetë kulluri, që të gjithë të ikin dhe se cili ka mbetur një derë një parti, bure grua. Kur s'ka grua, ka mbetur vetëm. Po, dakor, por e para punës një, në çdo gjë, ndodhë në kone vetë. Pra, kështë e thënë që me që ka ndodhë 5 herë, do ndodhë dhe 6. Nuk ka një regull, as hynor, as matematikor, as shkencor fizik, që këtë do ndodhë i prapë. Po jo, ne po të pyesim, ne nuk po shiko. Po ta dhash përgjigje. Të dhash përgjigje morale. Të dhash përgjigje historike precedentesh nuk të bin. Ne po pyesim këtë jo. Po jo, nuk jam i zoti unë mbas. Ne po pyesim kur dikush bën një hap thot, çfarë gabime kanë bërë të shkuarën? Çfarë nuk ka shkuar që unë tashmang që të jem ndryshe para? Tani më pyetet se si bëhet kjo gjë. Ta them unë se si mendoj unë që bëhet. Po. Frika që kam unë, edhe në rastin tuaj, edhe në partitë e tjera, është kjo gjë. Ju krijoni, jeni shumë përqendruar tek ana institucionale e burokratike. Pra ju bëni një... Jo burokratike, programe më shumë të kartë. Më të mbarajon, ju bëni një kartë, bëni një kryesi, bëni disa gjëra. Ndërkohë që zakonisht, kur lindin lëvizjet e reja,
lindin me një frymëzim, lindin me një ide, me një vizion dhe ti e ndan me njerëzit, i frymëzon dhe mbi këtë bazë krijohet një parti politike. Në Shqipëri çfarë bëhet? Gjë e parë shkruhet partia, shkruhet statuti, statutit, bëhen të gjitha gjërat, pastaj mundohet bëhet një program, pastaj mundohet gjet frymëzimi. Jo, nuk është. Kudo ku ka, sepse një parti e re politike është një sipërmarrje. Njësoj si sipërmarrje biznesi, sipërmarrje artit e tjerë. Zakonisht kur njerëzit kanë sipërmarrje, kanë një frymëzim, kanë një ide. Thon, un kam këtë ide, un kam këtë frymëzim dhe u them njerëzve, a ndajmë bashkë, do vini bashkë të bëjmë të udhëtim dhe pastaj krijohet partia. Kurse frika ime është që edhe ju po e filloni në mënyrën më burokratike të mundshme. Po s'kem filluar që sot. Me logo, me emër, me karta. Dhe sot ne nuk e dim, cili është frymëzimi juaj? Çfarë ju frymëzon ju për të shkuar përpara? Si do frymëzosh ti ju? Do frymëzosh, sepse vetëm Selami i shkretë. Ta bashkoj me Barova. Ta bashkoj me ato gjithë zotë Gjermarka. I thashë njëri zot Gjermarka. Edhe Partia Demokratike sot to problem ka. Duhet frymëzoj, sepse megjithëse ne flasim për demokracinë, megjithëse flasim për lirinë, fatkeqësisht shumë njerëz që merren politikë nuk kanë kuptuar gjë tjetër. Ka vetëm një mënyrë në demokraci, edhe në demokraci të cunguara. Ti bësh njerëzit të votojnë për ty, me dëshirën e tyre. Pra të frymëzohen ty dhe unë pyeta është, ju çfarë frymëzimi keni që po dili para shqiptarëve dhe thon, hajdeni na u bashkoni ne, hajdeni pas nesh. Ose vetëm një sekond që të zgjas këtë zotë semin. Pra ku ndryshon kjo partia juaj nga partitë krijuara në vitin 2021, partia e zonjës Topalli, partia e zotit Patosi, partia e zotit Murizi, që ishin të tre parti këto me logo, me kandidat, me antar, ishin tre parti në 2021, mblodhen aq vota sa mblodhen, dakor? Po, po, ishin tre parti, dakor? Dhe dolën për inat. Unë të bëra pyetje kot ty ai zotit Basha, që nuk i përfshiu. Inat zotit Basha apo funksiononte keq PD? Po mirë, pra ai nuk i furi në listë, ai nuk i llogariti për listë, dhe ata krijuan partitë e tyre të tre, dakor? Edhe këtu jemi pak a shumë. Jemi në të njëjtën logjikë, pra. Domethënë ne nuk, pra ne jemi, themi, mbështetës të një grupi ndoshta edhe të madh njerëzish opozitar ose të PD-s që nuk duan zotin Berisha të drejtoj PD-n, ose nuk janë votues të zotit Berisha. Themi pak të emri. Sot po them një herë, si emri? Emri partisë, të përgjësht dhe Thelbi Qeshës. Po. Sot po themi që e djatha nuk është e përfaqësuar në principet e veta kryesore. S'ka qenë asë njerë. Më keq akoma. Qa është e djatha? Më keq akoma. Pa nuk e di unë të shqipë. Unë nuk përveshë të njërë. Jo, këtu më ka dhe sa nuk përveshë. Po ma bërë të marrë që. Po ma bërë shiko. Do më leshtë marrë apë. Them di qka dhe marrë. Po më leshtë marrë. Ta thotë dhe të marrë. Po të bëj një pyetje. Do të bëj një pyetje. Në qëse ti më thua mua, ne u krijuam, sepse në Shqipëri ka një boshllok ideologjik, pra ka një grup njerëz. Ideologjik, jo. Do ta mbaroj pyetjen. Në qoftë se ti po më thua mua që në Shqipëri ka shumë njerëz që kanë një frymëzim ideologjik dhe nuk e gjejnë vend tek asnjë parti dhe ne po krijojmë një parti që këta njerëz me këtë frymëzimin e djathtë ideologjik profesion nga ne, unë nuk e besoj këtë gjë. Jo, po se beson se po do të thotë çfarë do të thotë. Unë nuk e di në Shqipëri a ka njerëz që kanë formim politik. Kultura jonë politike është e mangët, përvoja jonë politike është e mangët. Okej, okej. Tash unë kam thënë që do të hyj ideologjisë. Unë po them që po hapim katetër filozofinë apo themi që ke 33.000 dosje pronash pa prek me dorë. Në Itan, dhe i ke njerëzit rrugëve pa bukë sot, pa shpresë, pa tardhe. Qa të më thuash për të tori, të duket kjo ty? Që familja ime ka 33 vjetë që nuk i prek një dosë me dorë dhe i dikush i pari. Sali Berisha që më thotë hajti për pronët e dhëndit tim për shpisë. Këtu keni përgjigje ti, se unë kam përgjigje. Këtë gjë thotë dhe Partia Demokratike, nuk ka asnjë. Çfarë thon këta? Këtë thon. Jo. Ti ke problemin e pronës, zoti Basha thotë zi të bëjmë pronë se kanë program. Jo, po gabon. Edhe zoti Basha. Pa punën, të lutem. Me pronat. Të lutem shumë. Di çka ka ndodhur? Të lutem. Sa herë që mos të duhet kanë zgjidhur. Tani mos. Tani opozit. Tani mos më kunë shtat. E para punën si herë këtu janë njerëz i përkasë të shtresave të partisë. Një. Një, nuk e kemi më të dëgjuar të punë, se kjo nuk është muzikë mësohet me vesh. Është me akademi. Unë këtu, profesor, ne mund të mësojmë se një pjesë e premtë të ministra po duro, po më duro, duro, ja ta them. Po të them unë. Ministri drejtësisë do të kishte zgjidhur me këtë akt të frymëzimit. Ja ta them unë. Po të marr një sekond. Po të marr shumë. Të pronave ministri drejtësisë ka pasur. Ai do të më bëjnë keletë ka fajin për këto. Jo. Edhe për kërdesë e keletë ka fajin. Ti doni ju, a ka fajin? Ai mban brezi me vesë ka qenë. E keni gjetë keletë lodrën për sot. Bravo, kënaqur. Do bëj bisedë serioze. Po të them serioze, pra bisedë serioze. Do të them ka fajin tani 2 minutë. Nuk po e themi. Vetëm lini klasë, unë u lash gjikon. Okej. Serioze është që na thonë diçka të bazuar mbi fakte. Atëre, po pra, fakti është 33.000 dosje. Nëse nuk të duket fakti, nuk e di çfarë duket. Kjo nuk është teori. Një. Do të japi fakti atë ty. E disa emra të njësisë të guerrill kanë në rrugët e Tiranës dhe të mungon qeveria lidhjes prezente sot edhe për simbolik, mos është turp. Që ky vend nuk respekton historinë e vet. Ty të duket gallar dhe kjo.
Un kur shkoj të lutem shumë. Të lutem shumë. Un kur i them të lutem po të bëj një bisedë familjare. Po të marr rastet e mia që kuptosh konkretisht. Kjo është NGO, nuk është partia politike. E ma, e kështu duhet të bëj. Kimi historisë duhet të shkojë. Kjo është kauzë NGO. Jo, jo, jo. Është çështje kohezioni social. Do bëj një parti politike. Un kur i them dëgjoj pa tut marr. Të lutem shumë. Të lutem shumë. Po mirë, për ty s'ka rëndsi, për mua ka shumë rëndsi, se un besoj në sa gjëra. Po ti mund duan gjëra relative. Kjo është partia politike. Ne tani është çështje pikpamjesh. Ti mund të jesh relativ, un jam i prerë në sa gjëra. Un ata miqtë mi. Nuk mund të them unë bashkë testime që nuk ka një rrugë me emrin Mehmet pas dravës së gjyqit sa tjera. Respektoj. E ka lënë me gjak të vend. Jam dakord me ta. Dhe nuk ka ngelur lloj lloj halabaku luftës dytë pa pas shkolla. Po lutem pra sa shtur tani. Mehmeti çka ka qenë? Po bëjmë sik serioz. Një parti politike. Ka qenë pak ministri pa mbrojtjes në Shqipëri. Ka shkrit pak pasurin për të vend dhe ja kanë vrarë serbët bashkë me biri. Unë nuk duhet të bësh ironi. Jo kushi që më stava këta mbaj mend. Po këtë po them pra. Po më futet edhe këta. Po këtë po them pra. Ha, kështu duhet. Mos i do rrugën pastaj. Kështu duhet i thoj, ha. Kështu mund ta hash me historinë, do bësh ironi me këta. Ore nuk do gjë. Po jo më nuk bëj ironi ti. Me ata që kanë derë gjak të vend, ti ylli tallu më burr. Po jo, se më thonë të bëjmë gallat, do bëjmë gallat. Jo, më burr. Do të flasë politik, do janë gjëra të ndjot gjatë. Po them unë, ke të drejtë kauzë burgosh kauzë partiake, është kauzë. Është kauzë partiake do. Jo, më nuk është as kjo kauzë. Është partiake. Ka kauzë, them një tikë Tirana ti Sali Berisha. Unë në këtë banalitet nuk bie. Unë në këtë banalitetin e këtyre nuk bie. Unë them që kjo nuk është opozitë, se nuk beson të këto gjëra dhe ka borxhe të mëdha historisë dhe djathtës për këto çështje. Të më thuash ti mua sot që çështja e decentralizimit nuk ka rëndësi kur ata nuk qeverisën njerëzit poshtë dhe nuk përfaqësohen njerëzit poshtë, ti thuash kjo gallat. Por e thuni që serioze ishte se unë çka të butallas, kuptoj gjë. Po ka gjëra më të rëndësishme se to për një të djathtë? Ku ka gjëra më të rëndësishme për demokracinë se përfaqësimi lokal i drejtë për drejtë? Po më fal, nuk e kuptoj. Si kupton pra çfarë them edhe? Po i kupton. Ai lider për drejtë është. Kush është lider për drejtë? Kush lider për drejtë? Që e bën Tiranë. Ku? Antarët që bashkëkaq sjellin qytet. Ja pra atë. Sa zgjedhin? Cilin zgjedhin? E para punës i zgjedhin me lista të mbyllura, një. Të lutem pra. Shumë lista të mbyllura. Tash lutem shumë. Kryetari i bashkisë është. Po duro më, duro. Po ton po këtë duash. Duro më. Sepse ky duke zmanduar. Po ne tani se jetë liberale, por e thot John Logu, kolona e tretë është qeverisja lokale, por tani. Se tash do të kalojmë te libra tash. Tani. Apo tash po ç'u tregon? Të lutem. Ti ke Logu dhe viti. Ti ke goditur. Ti ke goditur, të lutem. Ti ke goditur gjithë. Ti ke goditur Logu. Ti ke goditur gjithë komentet. Po se nuk është çështje partiake. Jo, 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 se ti bën sikur s'kupton në fakt. Them dhe, jo, po bën sikur s'kupton. Atëherë, nëse ti sot komuna Kashar në bashkinë Tiranës ka vetëm një përvajsues që nuk e pyet njëri fare se çfarë bëhet me investimin në zonë, se çfarë bëhet me rrugë, me drita, me këtë, me atë, dhe ty duket gallat, sa ishi pa përvojësuar, ti bëj gallat. Muam duhet shqetësuese çështja e decentralizimit, mos kupton. Po pra, pse është i përfaqësuar po ty, sepse ai voton direkt. Po përfaqësuar mos e di dje, po ja ta them unë. Po ta them unë, po ja pas më kupton. Sa më e madhe bashkia, aq më centralizuar pushtetin dorë të rovelier. Kurse kur kishte komunën vetë ai njeriu aty, ai po thuat të derën me shkëndijë të kryetarit. Ah, ti po thuat ta coptojmë. Do ta coptojmë, jo, bëjmë reformë decentralizimi. Edhe kompetenca, jo vetëm në masë. Po këtë po them pra. Kjo është çështje e rëndësishme zotëri. Pra ti po thua nuk ka rëndësi. Se jo më jo ka shumë rëndësi. Ti po them më burr. Ti po flet, domethënë në një lloj utopizmi. Utopizmi. Po ne po diskutonim deri pak më para. Që me këtë qeveri nuk bën zgjedhje, sepse ai që është në krye i blen votat, i vjedh votat. Ti tash po thua, unë do hyn në garë për të vendosur se si do të caktoj emrat e rrugëve në blok. Pra kjo, që s'do ta banizosh të se nuk e kupton ti. Unë s'do ti përdorja fare. S'do ta banizosh se nuk kupton ma thuaj. Nëse ti, nëse ti nuk e kupton, nuk kupton rëndësinë e saj. Nëse ti nuk e kupton, nuk e vë faj, ha? Si? Mbase nuk e kupton rëndësinë e kësaj çështje ose nuk e vlerëson. Është prioritet jot ky. Për mua, si ideal ka shumë rëndësi shikimi historisë. Sepse ja preken njerëz Unë sa te të shkuara, ti mund të flasësh pafund jo, jo, nga pikpamja teorike. Un po të flisja për relativitetin e gjërave. Pra po të flisja për një çështje shumë të rëndësishme. Dhe ti kalove në disa elemente që na bën përshtypje, pra rrugët. Jo rrugët, jemi 6 muaj para zgjedhjeve zotëri. Jemi 6 muaj. Nëse ti do vish këtu studio do thuash, ne jemi mbledhur disa burra. Dakor? Që kemi qenë gjithkohon gjithë kësaj periudhe kundërshtar Sali Berishës. Dhe ne duam që në partinë tonë ta votojnë njerëz që do donin të votonin kundër qeverisë, por jo pro Sali Berishës. Po këtë kemi thënë më. Po këtë thuaj. E kemi thënë më 3 orë para shtyve, ta thashë sot. Që kjo opozitë nuk fiton dot ky model. Publiku sot do të thashë më pak për këtë shtypje. Ne prandaj lutem, prandaj të kanë thirrur për këtë çështje. Ne thashë në krye të emisionit që kjo PD nuk i fiton dot. Pastaj të hym filozofisë. Duhet ajo vota. Ja thas, pronat të persekutuarit po, ka pa fund çështje më. Më djathas po sillet Edi Rama në pushtet jo, me kosh, jo, bën, sa që po sillet... Jo, grabitja nuk është djathtizëm. E ke gabim dhe këtu. Mjë. Barazia e paraligjit është djathtizëm. A i vetë barazia e paraligjit nuk po aplikon. Mjë, siguria ligjore është djathtizëm. Tu nuk ka siguri ligjore, se sot gdhije shpi të ndë, nesë të ta ka marë tjetëri, se i do qefi kryeministit.
Për këtë po flasim. O zotëri, asnjë nga partitë politike deri më sot nuk ka pas prioritete, themi të djathtës, apo PS-ja ka pasur një farkoje majtës tipike. Por pastaj pastaj me ndryshim, por mos flasim teori. Jo teori, jo praktikë, teori nuk janë të bërë leksione. Janë për qeverisur nesër. Ka grupe interesi. Luli Bashën nuk e mori vesh, kë nuk e keni ftuar apo nuk erdhi? Po nuk erdhi. Atëre, se kjo është e rëndësishme. Atëre, ditën që është bërë mbledhja e kryesisë, mbasi shumë bubula, ne i tham, unë kam foli dytë ose i tretë, dhe kam thënë një gjë, kryesisë e Zotit Basha, e kam thënë, s'pari, nuk je më kryetar në partia, se po të jetonë mbledhjen si kryetar, se sot nuk ekziston në partia demokratike. E jo, Atlantike, bjo poshtë. Êshtë e Saliu, jo Atlantike, si të tajrë Atlantike, koma. Ishte bërë Atlantike? As Atlantike, as Euroasiatike, jo në sot. Se ne në akuzojnë të jemi Euroasiatike. Ne kam thënë. Pra ti pranove realitetin, dhe i thej që realiteti i ri nuk ekziston. Dhe mbi gjithë ton, pranove vendimin gjykatës që merri shumë hidhur. Po e kam dhënë vetëm me model që kam thënë, mua nuk pëlqeu vendimi gjykatës, por mua nuk ka qenë vendimi i drejtë, por duhet ta zbatoj se në një sistem formal nuk ke rrugë tjetër, përveç se ta pranosh. Po. Ose duhet marrësh armët. Okej. Okay. Por mua nuk jam pjekur kushta ende për të marrë armët. Kur të piqen? Çka do të ndodhë në 91-shin? Mbas do ndodhi. Sot nuk jemi pse. Dhe çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi? Zotëria vazhdon. Atë mbanë fjallin, me ndonë se është kryetar partije, një partije që nuk ekziston, një flet një kryesie që nuk ekziston, dhe del televizor si kryetar e partije që nuk është. Kush ka ngelur nga grupi deputetëve me Zotin Basha asot? Ata që nuk kam Zotin Berisha? Zonja Pampurin, duke. Vetëm pa Zonja Pampurin. Vetëm Zonja Pampurin. Po nga udhëse të tjerë të ati grupimi që ishte, kush ka ngelur? Ja, udhëse nuk ka, aty ato ka njerëz që mundohen me politikë. Kush janë figurat e njohura publike që kanë ngelur me Zotin Basha? A vetëm ajo, figura e njohura publike, është Xhemal Bushati, kryetar i këshillit, ish kryetar i këshillit kombëtar, që është një ndër Shkodrës. Që është një ndër njerëzit që un kam një vlerësim të jashtëzakonshëm. Dhe zonja ministra, po. Ka bina ajo, po. Militeti ai ne këtu te kjo, që bëti ju. Kujt? Lulit. Jo, i tham duhet të reflektojmë para punës që ti zotri duhet nxjesh policitë tua pse un vula. Sa i ka policitë madhe ai njerëj për atë. Si pse un bivula? Patjetër. Pse? Po ta them. A e tretë gjykata këtë? Po jo, po prit se ka tjetër gjë. Ah, nuk është kaq kolla. E para punës, Zoti Basha, kur unë jam këtyr, kemi biseduar disa gjëra, jo vetëm unë dhe tjerët. Po qërët. Dhe kemi thënë, ti, zotëri, këtë parti du të angrëm në një model ndryshe nga që ka qenë. Me ty, e të Berishën. Pra, urojmë që të keshë efektuar. Partinë demokratike. Po, tha, se këta e ka, po, ne ka shumë kolla e ditin. E ka një çmim shumë të urë, bide se dhe falas. Qërët. E dytë, thash, duhet bëjmë dakord që shkojmë të luftojmë për listat e hapura. Boll më parti që çon kryetari deputetin në parlament, se prandaj po thyen turit nga zgjedhje. Se ti nuk e dëgjon me njerëzit dhe njerëzit nuk të votojnë për këtë arsye. Nuk duan listën tënde vëlla, duan listën vet. Dhe kjo është ajo netan që ne kemi luftuar të paktën shumë vite brenda partisë dhe një vit edhe prapë sot gjykatë kushtetuese kemi çuar me dashin për të zuar kodin zgjedhor që bën këta dy demokratë të mëdhenj Rama me Sadiun që i mbyllin listat. Po tha edhe për këtë. Do të bëjmë program serioz për të flasur për çështën e pronës. Këto çështje ti thash sot, ja kam thënë në shtator dhe i kam shpërndarë në kryesi që të dalim të kemi objekt debati. Çfarë tha? Po. Çfarë tha? Shisha Kosit ka shkuar nga 500 lekë 700 lekë. Si? Sa lulja? Me tasin e Kosit. Sa lek me tasin? Ka folur për Kosin. Unë i flisja për këto çështje politike, për të krijuar një identitet. Ai gjithë hallin e kishte sa është çmimi tasit Kosit 500 apo 600 lekë. Unë me këtë lloj vërtet se kujto se gënjej, unë s'kam gënjej. Ka folur për problemet e popullatës më burr për problemet e popullatës. Kemi bërë mbledhjen parti. I kam thënë, duhet kemi një identitet qartë dhe debati për buxhetin e këtij viti, duhet ta bëjmë në këto terma, për këto çështje. Sepse pa buxhet, ti e di që nuk ka politikë. Gjithë problemi ishte ta si kose interesonin, të më banalitete të pashomut. E dyta, nuk doli një ditë në betejë. Sepse... Mos kalon me doktorin kjo se doktorit se kanë mbyllur listat. Basti ima që po. Se ti beson që kalon? Kur mori gazin e Luri, Luri s'ka... Tani, du mund të vazhdet pytjen, tani. Po mos të vim se... Mund të vazhdet pytjen, tani mund të vazhdet... Edhe një. Në gazin që i tha vrasës e... Jo, erdi, pasaj Berisha thot, erdi aty, Luri erdi dhe... Për të rëzua regjimin, edhe me Luri në bashkohet. Dhe me regjimin e... Tani në dynë që ka thëmë, përsa e që ka thëmë. Kërmendon doktori, është ti edhe njëdo. Po që zvotohat më e partimu e të është problemi, aty s'ka ngellë masëlloj seriositeti. Te qështi të personë. Po pra, po se, Kosi nuk është as 500 as 700, ose Kosi është 2000 lek, po ka as nuk bëri as një betejë reale me Sali Berisha. Ne garën, ti e një pjesë e një grupimi, një garën ke brenda, pas e tash me kundërshtarin, ose ti bësh të dyja për. Më shtrenjt Kosi. Se ti betejë me Ramën s'u bë. Sa sa ngjeli një doktori 3000 lek për të paguar. Betejë me gjashtë gjëra më bë. Po, atëherë ti doktori vetëm ka mbashkë kosh, pra prandaj. Edhe lekët e byrit nuk e di çfarë. Dëgjoj tani. Po. Pritani se të dhe më falë, është kryetari i partijës Euroatlantike me zero takime me Euroatlantikët. Në 12 muaj. Kontar nuk ka të akuar kështu të tani? Zero. Më thua një takim.
Unë isha aty, nuk pashi takim, po ke parti nga jashtë. Për këtë takim ndërkombëtar, unë e kam thënë këtë gjë. Dhe ti më thua pse u humbgjyqe? Ja, po pse u humbgjyqe? Është izoluar nga tuhueca. Ka shkuar në qendrën e Evropës, ka bërë sa takim. Aty është kanë, s'është. Ata ndërkombëtar. Po ai është njëri i rëndësishëm. Ai shkon në Francë, më. Nuk kam i pyetur. Strasburg, nga pikpamja. Po aty është asamblea jo, më nuk është ska lidhje. Ai është deputet. Po në asamblej takon të gjithë. Sepse ka marrë një angazhim ai zotëria. Ai është shtator. Po grupi partisë. Se ta jo zonja, do ta përjashtosh ti tha. Tanë gripë, do të shuta ngresh, nuk e bëri dot. Ore ju duke qenë kaq fort me lulin e gjitha. Kaq? Dhe tani fort me lulin mos e al si fort. Ora Alibeu ishte me lulin më vakt. Ka qenë një dëgjoj edhe një. Oj lulin. Alibeu të vriste për lulin më. Jo. S'është vërteta? Ne bëjmë deklaratë që Alibeu apo unë kemi thënë Luli, po. A kam thënë është lider legjendar? Një. Manzir një. Jo lider legjendar më po. Ai ne na duket se ai luftonte për lulin. Nga jashtë. Jo më jon edhe një oti Yli. Alibeu. Leti ka luftuar për veten e tij atë që ka besuar vetëm por jo për lulin. E ke sosishi? E di pse ta them unë këtë. Them militant partia turke. Që nesër mos dalë, e di pse ta them. Që nesër mos dalë. Ju të zgjini me një tjetrin dhe jo më jo. Pramtë ai bëri lojën e lulit që e la partia. Nuk do ndo. Ti bëri lojën e lulit, a? Nuk do ndo. Bëri lojën e lulit, jo. Po thotë. Ju definitivisht nuk ndajeni. Ka bërë lojën e lulit, e ta nuk ndajnë. Me Keleti ishte i vetmi që e mbajti atë sigël. Që e la i vit bakuretar pra. Edhe një që e mbajti. Do të luli po. Po iku luli më vëllai, se ka fajin e Keletit iku luli. Keleti e mbajti. Pazi lokale pra. O zotri edhe një. Dhe Gazbardi iku se u kthye luli. Ja, sa të se. Jo, Gazbardi iku po të punuar për doktorin, e para. Po edhe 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 po edhe ti ikën nga luli, u kthe prapë te luli. Jo, unë s'kam qenë as te luli, as jam te luli, se unë ikë te baba im ndarkë dhe në mëngjes ikë nga shtëpia babës tim. Te partia që fiton te luli, pra ikën nga luli, partia më kthe prapë po në Partinë Demokratike. Mbasi në partinë Lulit, se unë kam luftuar Lulin sa askush tjetër. Po këtë harron ti, s'e pëlqen vetëm kjo. Po këtë. Jo, kjo, jo. Ja, ma thua tash para, dhe them se jam përplasur. Në momentin se jam këtu. Nuk ka probleme këtu gjë, jam dakord. Jo, për me Lulin është përplasur. Realisht. Le të biem Për them, ali për ali beun mua jam këtu randi. Publiki, jo. Tash se jam këtu. Publiki. Jam këtu për lista. Mua për ali beun. Për të dhënë talmë për të. Artikulonte listat e hapura. Për person, për atë ka bërë. Artikulonte publik listat e hapura. Në parlament dhe komision. A bilega ai. Për ali beun mua i lartë më thoshte. Aty jam dakord. Do ta besoj për mirë apo? Shkonin, nuk kishin. Ata bërimi. Unë e dinja që ishin gjitur po. Po tjerë? Pas vulës u prishën se do. U prishin pas vulës. Përgjegjësi është edhe kjo. Të tjera. Se ti je brenda, ti jemi jashtë. Ti ke qenë brenda. Ka i problem. Herën e fundit që është bërë gjyqi PD-s, ka zgjatur 1 vit e 8 muaj. Dhe kur i tham që zotëri, këtë që kemi nisë duhet të vazhdojmë papërsisht nga emri, zotëria do të rinë në përdyrë në gjykatë. I kam thënë këtë, nuk kam ndërmend të hyjë në zgjedhje në basit marrë në zgjedhje. Luli do të marrë pjesë në zgjedhje 2025-2026. Mua nuk më rekordoj në vite, do të përtojnë se ka që kjo është ashtu, një nga ashtu e pëse i më ndarë. Tani, një pyetje që më engri, kjo se kjo ti sigur lezon pyetjet e mia, o? Po afro është tebi drejtë. Edhe... Në një sytë mund të ajeti aty. Me këtë... Bashku ju dhe kemë fundë në ndryshë. Dhe së pëse si të... Kopirajtë. Se jeni ndryshë gjitha, e së konsumoj se jamini totalisht të, pëse të ju besojmë që jeni ndryshë, në fakt ne nuk se ju besuam në një gjithë. Nuk se të besuam në një. Nuk ka problem. Se do presim. Êshtë po, pritik. Tani, a do të keni koalicione me partit tjera, zotri? Ne kemi... Dhe a keni biseduar? Jemi shprehur hapur për koalicione me çdo parti opozitare, në rast se PD-s ka specifik në Berishës, asnjë kusht tjetër. Berishën ju nuk bashkojnë. Si person, me atë kandidat për kryeministër nuk bashkojnë. Kandidat për kryeministër, jo. Kandidat për kryeministër, sa parti elektorisë është parti tjetër. Me të tjerët keni biseduar? Kemi biseduar, jo, kemi pasur biseda informale, akoma... Kush, me kë jeni më afër? Me Dashin ne kemi formalizuar grup parlamentar. E keni mbyllur me Dasha Mishein. Do dajmë lista të bashkëta. Unë do të doja që të gjitha partitë e reja që kanë dalë, tipit Lapaj Shabani. Lapaj Shabani. Qori është më larg nga Qori. Pse për shkak të ideve apo? Është pak larg, megjithatë unë personalisht shehaj patjetër. Shehin po. Kam përshtypjen që do duhet mbase të sakot vinë me këmtok, kuptojnë që disa parti të vogla bëjnë një parti të madhe. Disa partit vogla, bëjnë disa partit vogla. Kur ta kuptojnë, besoj, uroj që të kuptojnë të pare. Pra, me të formullë që kemi sot, Andi, e pra, kjo pra, formullat dhe është besimit. Ne të bashkojemi në një koalicion. O pra, po, s'ka besim. Në një listë për bashkët. S'ka besim a priori. S'ka besim, pra, s'ka besim. Sepse ne bëjmë dakord për bashkët. Ne bëjmë dakord që bashkojemi dhe vëmë emrat në listë dhe kusht fitojmë shumë vota në parlament dhe pastaj ndodh që ti nuk fiton më shumë vota, po je sipër me një listë dhe thotë hyun. Kjo është mungesa besimit, pra. Nuk diskutuar këtë çështje. Jo.
Ata kanë zënë se bëhet tjetër. Po është pra te listat është gjithë. Jo, tani nuk kemi shkon trajnoj akoma. Shiko, është shpejt akoma. Sipas tashë edhe keni. Edhe mund të rrezohet kodi për shkak. Jeni gati për një listë për bashkë për ta saktësuar se koalicioni. Jeni gati për listën për bashkë thotë. Rrezuar një kodi, pse që ka pamundur? Apo se mendon ti? Apo unë? Mendoj unë. Unë shoh se si ndodhin gjërat. Bashkët deputetëve. Pyetja e Sejaminit. Dhe kur kanë dy partitë dakord për këtë punë të mëdhajat? Kjo s'ka lidhje fare se gjykata kushtetuese nuk është llogaritar. Duhet mbajtë. Gjykata kushtetuese është komiteti ekzekutiv. Po mirë, po qemi me këto tema. Pyetja e Sejaminit. Patjetër. Ai ke parë gjithë vendimet e fundit të gjykatës kushtetuese? Çka ka? Ka rrëzuar ligjin për shkakun për investor strategjik katër nene theksore. Ishte dakord, ka rrëzuar 7 ligje të qeverisë gjykata kushtetuese. I ke mbajtur shënim të shkruar? 7. Sa çështje, sa çështje. Ligji kthimi komisionit të pranave. Ulë një gisht. Da? 7 ke 8. Do si do pesë kodi zgjedhor. Pyetje. Kur thoni të bëjmë koalicion, e keni që do listë për bashkët. Pra ju jeni të gatshëm të bëni listë. Le të hapur. Dhe jeni të gatshëm me çdo kënd. Që nga zoti Qori, pra ata që bien dakord për shumë. Po dakord. Un për vetë jam dhe për Alindin. Që nga zoti Qori. Sepse disa gjëra i ka dhaj afër me. Zoti Lapaj, zoti Qori, zoti Lapaj, Nisma Thurje, zoti Shabanaj, Zoti Sheha i gjithë, pra jeni të gatshëm. Dhe mendoni që kjo mund të realizohet nga sa shikoni? Unë, ne kemi për detyrë që të tregojmë disponueshmërinë tonë. Okay. Se cilë gjdo berë varet për kontë veta. Dhe formula është që ju jeni të gatshëm që ta bëni me listë, pra do të thotë që isa. Të rendit e mënyrë alfabetike dhe kushdo që merë vota më shumë, pas... Të japi doreqen, a i që dobet, në rrasë se nuk rezohet kodi. Por unë mendoj që duke parë vendimin e parë gjykatës kushtetuese, dhe duke parë ndryshimet që bën këta që janë e njëjta gjë, prapë listat mbyllura, okay. Unë kam bindjen që gjykata kushtetuese do të marrë vendim për ta rrëzuar të kod. Bindja ime juridike edhe teknike edhe bazuar mbi padinë që kemi bërë dhe historikun që kemi. Se prapë Berisha me ramën e bën dhe atëherë. Nuk kanë ndryshuar në gjë. Nuk kanë ndryshuar në gjë. Dakor. Po mi pra mi. Dhe prapë po ata janë dhe bësh njëjta gjykata kushtetuese. Ikën nga Amerika, ikën vjen këtu. Po është njëri që më shkruan gjithmonë mua. Shaban Kozmaj. Edhe për ju, ju fut të Sorosi. Qa ka? Janë bashkë sot me tre parti tjera, po, Sorosi paguan, thot, Alex. Kë paguan Sorosi? Ju, partin tuem. Tot njëri nga Amerika që më shkruan gjithmonë i shkreti mo. Po kanë qenë kalamaj doktorit në bursa Sorosi, kam qenë në më të keqen, thuajti. Tani, Shaban nuk ta pranon. E gjojtë të? Sa po është kryuar. Ska marrë një shkreti, asni. Asa groni shkreti në balë, ska marrë, zë, asa keledi. Në keledi, Ja di vet, shtesë se përfituar, bëj shkoj me sa tonë. Te like e vërë. Thuaj ti, a shuaj shikon ai më? Thuaj ti mos shikoj shumë filma të doktorit, ka të tetë se janë filma apo më sikur shkencor. Po ata votojnë. Më realist, më këtu. Ata votojnë. E shkruan gjithmonë se jamin. Po, s'ke, e të thuaj këtë. Shumë i shqetësuar për këtë. Shiko pak intervistën. Shiko pak intervistën e te Kolballa Sorosit tuaj, kur falendron doktorin pse mori njerëz të tim parti. Se ka shër. Po te Kolballa vajte ky. Pa intervistën. Kolballa nuk ka mikor, po Ai mund të kishte patur Kolballa, po nuk ka. Ë, të Sorosit. Po. Falenderojmë zotin Rama, zotin Berisha, që njerëzit tani kanë futur në parti për mbështesë. Mos kanë pasur luftë me Sorosin ende. Nuk e shoh shumë këtë punë. Jetojnë në Amerikë të dhe di mirë të. Po e di, e di. Unë citoj vazhdimisht. Mirë, shihni të. Më shkëse. Fillon nga emisionin nga fillimi në fund. Ka vënë këtë të MCN-n dhe shikon nga fillimi në fund. Dhe thot Sorosi. Megjithëse ja televizion regjimit, a? Dhe Sorosi nga i regjimit, a? Megjithëse. Tani, shiko, nëse Partia Demokratike Pra një nga udhëzës së partisë, do kishte këtë çerrë që ke ti, këtë kënaqësi që ke ti që dikush po të shikon, për votat e qytetarëve vin pushtet ata. Po ata nuk e kanë. Ata bojnë sikur ja kanë për detyrë të votosh për ta. Ti u ndurove për votën Shaban. Po vava Shaban shkë. Në fytyrën tënde mbi u një qeshur e ëmbël. Çu duhet të jetë Partia Demokratike për tërë votuesit? Po sa do të jap një detaj të vogël. Ka dalë një kërkesë dje e kryetarit PD-s, thotë mos dilin debat me këto partitë të reja. Po unë them ku ta gjetë bëj debat dhe brenda edhe jashtë. Pse? Se është demokratike. Ka një sens ajo gjë. Ka një sens. Mendon që ju rriteni për këtë. Jo. Ja pra si. Po si rritet pa rritshmit? Të dështuarit, si kanë dështuar të tjera. Është ajo që thash në fillim. Mirë, mirë, ajo. Thash vetëm pra. Pra doktori dinë gjë domun. Jo, jo. Se mos kanë sondazh apo. Jo, ka parë se çka ndodhur. Pra ka parë datë, pra që fushatën e kaluar elektorale që dolën, do në gjithë kohën dhe bënin fushat kundër doktorit dhe kundër PD-s. Nuk bënin fushat kundër qeverisë. Ai çfarë bën ai? Ai merresh me qeverinë, nuk merresh me ju. Me qeverinë, po pse ja, janë nuk kam shkuar me hum për të, ma. Tani, merresh me ju. Por atë të PD. Jam një pyetje. Andi, me hu, kush ka shkuar? Unë apo Sali Berisha te PD? Për të mos thënë çdo t'ju thuash, po dëgjon apo s'më dëgjon? Apo bën një dëgjon, po vëri. Po flisja për tjetër. Edhe një zoti Andi. Po flisja për tjetër gjë. Kush ka shkuar me hu te partia vet? Po flisja që grupimi tek i cili je për momentin, pa. Janë
të gjithë njerëzit që me parat e buxhetit shtetit dilin nëpër ekrane dhe bonin fushat kundër opozitës që ishte ngarë. Kaq harxhonin kohën televizive dhe buxhetin për të sulmuar zotin Berisha. Kemi kuptuar të dalim kundër legjendës ne, pas kemi bërë fajtë rëndo burë. Po si mund të kemi çuar në mendje? Ti bëj ironisë. Po çfarë mund të ta xhiro? Ironia është produkt. Po si ja lejon vetes ne? Po të them. Si mund dash kund doktorit? Po ç'është ajo? Ne jemi të çmendur më. Ta duhem vrarë më. Ç'a flet ky? Tani, e kupton se po flas po. Si? E kupton ç'a po flas? Po po, po flasim si gjithë ta njerëz e bëjnë. Flasim për këtë gjë. Po bëj dhe impresion të moment. Po cilën gjë? 6 muaj që na vin. Do flasësh për djathas dhe të shpjegosh dhe 1912 mbrapa. Po ti s'pëlqeu djathas. Po ti s'pëlqeu as djathas, as kjo s'pëlqen. Më thuaj ç'a të pëlqen. Se kur dash argumentat, bazat kryesore të kësaj partie, më the këto më duken teori. Kur flasim doktorin duken teori, nëse tu praktikosh. Emri vendoset si duash, por në rast se, tu praktikosh, në rast se nga ky moment e tutje, deri ditën e zgjedhjeve do merresh me qeverinë. Çfarë do të thotësh me qeverinë, se kuptoj? Do artikulosh, Jo është mediokritet i madh andi. Të mësh me qeverinë. Ti u të mësh me qeverinë. Po, në opozitën. Në opozitën. Në opozitën edhe aty. Aty zgjidhet. Kaloj çik alternativa tretë, se kam më shumë se dy xhepa kjo bisedë. Do mësh me qeverinë patjetër dhe duhet të bësh kjo rruga e tretë. Duhet të bësh propozimet tuat për votën shqiptarët. Nuk të voton një për natën e dira. Kolegu, o zotri, akoma s'e kuptoni 11 ushtrim. Është dështim kjo. Para thaj, dytë. Nëse ti nuk ofron një model më të mirë, nuk ke një alternativë më të mirë, harroje ti që mund. Kjo është majtiste, kjo është nihiliste. Kjo vetëm gjatë s'ka bëj fare. Ishin, po, por nuk do të nuk ka çfarë ofertë kishte më. Programi 2005 që e përsëri prapë. Program. Se dim po. Nga popullata po lëra tash është program kishte. Nuk fiton zgjedhjen e programit. Nga popullata më shkruajnë tani që edhe janë lodhur. Po pra, frymëzimi pra, po frymëzimi do ca gjëra ku mështet. Programi nuk i zon njëzi programi. Tani stopi. Magji apo do të thotë zoti Kulluri. Zoti Shaban do të ka për magji, përveç zoti Shaban. Vizioni pra këtë patën. E përveç zoti Shaban nga popullata më shkruajnë që edhe lodhur janë se kanë parë ndëgjen sot që ne fituam, se fituam mundëm sot. U kënaqja shumë të ndenë. Bravo. Edhe kam përtit, pra ne jam që këngjirë. E tha dhe, unë e pas shumë se unë e dinja që do fitonim, se e tha dhe Zoti Duka. Jo, më rëzirë se nga kështë rarë një tifozë, se do kështë përtit. Tani, kam fare, doa vetëm 5 fjalli. Se Edi Rama del tani fletë për vitin 2030 gjithë. E ka ato. Doktori fletë vetëm për Edi Ramën dhe për shokunën vere, për këta të kaluarën. Ju tani për të ardhmen që mendoni, si do vej fati, halli këti popull. Si do të qoni ju këtë gjë? 4-5 fjali, i thua dhe ja thua dhe popull. Populatës? Populatës që nuk ka fjetë. Shqiprin, Shqiprin. I bështire popullit që... Për të thëmë popullit, po, si do të shikosh vite 30, se Edi Rama po në tregon, doktori po tregon, vetëm për Ramën dhe për shokunën verë dhe për ata më ta? Pra, punës një, fushata është për vite 2025-2029, për 30-ën, të menë tje. Unë mendoj që këj vënd ka nevoj t'i kthejnë dy gjëra shumë të rëndësishme, emergjente, imediate. Një fjali të them. Dy gjëra. Përfaqësimi një dhe liria dy. Një demokraci pa këto dy kolona nuk është demokraci. Nuk të duket që është anarshi këtu dhe jo liri? Po jo pa këto po them, liria nuk është anarshi dhe përfaqësimi nuk është diktat. Kush e ka prodhuar këto të dyja, që dhe pasaj këto prodhojnë gjithë shtrëmrimet e tjera për cilat folëm, edhe për qeverinë dhe për opozitën, unë mendoj që ky vend këtë rruka ti kthehet sovereniteti popullor përmes votës, njerëzve që ja kanë marrë sot, dhe mbi gjitha tu kthehet liria për tu vetë qeverisur, liria për tu pasuruar, për të punuar, dhe kjo kërkon disa parakushe që ne kemi parashtruar. Zoti Kulluri, unë të falenderoj shumë, ha? Falenderoj ty. Kjo ishte hapja, ne do t'ju kemi vazhdimisht. Zoti Alibeli, mos bisedove gjatë që ti e dhe në studion tonë, e marrë në telefon dhe nuk më përgjigjet. Si ka mundësi? Duhet ta sqaroni këtë çështje me një. Nuk e hap telefonin, sqaroj një herë. Më të sjerojnë si, para të. Po jo duhet më hap telefon që të sjerojm. Se çka një gjë. Është s'ka numër. Na li bën ne nuk kemi gjë kundër ti. Në të gjitha tani ne do presim ndërruar të shikues folëm me një nga ideologët mendoj unë është i këtij grupi, që po bën një përpjekje për të rregulluar punët e vendit ku jetojmë, që ju i dini siç janë, po edhe punët e tyre, se këtu njeri... Ta dy dhe kemi hanë shumë madhë. Përpjekje të punët e veta. Përpjekje madhe është të gjithë parti shumë, e kemi tani edhe këtë parti të re, e kemi dhe djathas, edhe mbrapa, që nga vitin 1912, që le të zhuat aty, parti shumë, televizione shumë, të gjithë, vetëm popullat e shkreda një, dhe vështire ka dhe... Analisë shumë, edhe ne analisë shumë. Edhe ne analisë, pa numur jemi bërë, nuk lemi një bëthenë, nëse nga këndje u faleminderit shumë. Në dhe mirë faleminderit që unë e këndi muat në këtë punë, për atorve dhe thash faleminderit e
edhe pjesë tjetër të regjia, po të tjere, tjere. Faleminderit, e, Milegaj, Kulluri, Sjamin, Tela. Natën e mirë, të njëjtën, ndoshta jo parti tjetër, po, natën e mirë.